Shikues ndëror, ju përshëndes, jemi rikthyer sërish në aktualitet këtu në NTV Televizion, ku do të ndalemi edhe sot te Kosova. Duket se pas sulmit që ndodhi në veri të Kosovës, pra në banjë Serbia, po shihet si një potencial i rrezikshëm për të destabilizuar jo vetëm rajonin e Ballkanit, por edhe Europën. Gazeta Bild ka bërë thirrje që Serbia të sankcionohet dhe të ndalohet nga NATO. Politico gjithashtu nuk e sheh më Vucin si një partner konstruktiv, e në anën tjetër krye diplomatia kosovare Donika Gërvalla sheh edhe mundësinë e luftës nëse nuk ndëshkohet Serbia. Fillimisht ndjekim një insert deri kthehemi. Vendosja trupave serbisht e shfaqe force kundër Kosovës e cila nga anë e saj filloj të vendoste policinë speciale në veri disa muaj më parë. Kështu thot Jakov Devçić, kreu i zyrës për Serbinë dhe Malin e Zi në fondacionin Konrad Adenauer. I shkreu Gjermani trupave të këforit në Kosovë generali në pension u shpre për Bild se zhvillimet aktuale në Kufi janë shqetësuese dhe se prezidenti Vučić mban fajin kryesor. Është era e tretë në dy vite që Vučić dislokon trupat e tij, por kur nuk ka qenë më kërcënuese dhe masive se sa tani. Kjo duhet marr fund, theksoi Buheller. Edhe Konrad Kloin nga Instituti Leibniz për studimin e Evropës qendrore dhe jugulindore tha gjithashtu për Bild se kësaj radhe situata është më rrezikshme, sepse trupat sigurisht mund të përdoren për sulme në territorin e Kosovës. Po ekziston tani një kërcënim për një luftë re në Ballkan. Sipas Konrad Kloin, ekspert i Leibnizit, nëse Vučić duhet të nduar nga mundësia për të ecur përpara, në ditët e muajit të ardhshëm mund të ndodhë një sulm në veri të Kosovës pasi presidenti serb ka qenë në presion të konsiderueshëm brenda vendit prej muajsh. Mirë, pra ky ishte edhe reagimi i shkreut të këforit për gazetën gjermane Bild, por ne sot kemi në studio në një lidhje Skype jeton Halimin, drejtorin e Institutit për Studime Globale. Zotë Halimi, ju përshëndes. Faleminderit për pyetjen. Zotë Halimi, dua ta nis me pyetjen se a mendoni se presioni kryesisht pra i brendshëm por edhe jashtëm në të cilin ka qenë presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić mund të shfaqet edhe në formën e sulmeve në veri të Kosovës? Unë mendoj që edhe ajo si e thoni ju, një lloj presioni, po ai më shumë e ka pa si një farë hakmerrje që zoti Kurti nuk ka lëviz për pozicionet vetë gjatë gjithë me marveshjen e orët me bisedime, dhe unë mendoj që zoti Vučić ka luajtë me lojën, me zjarën, jo është me Kosovën, por edhe me NATO, si do që tjetë, unë mendoj që Vučić e ka bo një sën terrorist kundër shtetit Kosovës, si pasoj ka pëtek e rështeri policisë Kosovës, që është keq dhe i shprejnë ngushëllime familjes, dhe unë mendoj që këto sulme terroriste as pak si bëjnë mirë, as Kosovës për lirë më Serbisë, si do që tjetë, edhe shtetet e Unionit Evropian e kanë dënu fuqishëm dhe shtetë bashkot Amerikës dhe e ditë adresa sakt se zoti Vučić në bashkëvepre me Radu Qiqin, tashmë i arratisur dhe si shpritë në përmendje, është i plagosur në konfliktin që është zhvilluar mes forcave të rande të Republikës Kosovës dhe ati lloj grupit terrorist, dhe unë mendoj se Vučić e ka përdorë këtë si një lloj varë alibije, gjoja që sërbët si kam pushtet e mira që është e kundërta dhe dhash zote se këto sulme të mos përsëriten dhe të kjo sulm të marrë një dënim të meritum nga Unioni Evropian me sankcione kundër Serbisë dhe kundër Vučićit. Dhe unë mendoj që çdo opcion tjetër jashtë tavolinës bisedimeve e qenë Kosovën në luftë dhe Serbinë, e dhe Vučić mirë që nuk duhet të shkelet marrëveshja e Kumanova që është nënshkruar në vitin 1999 pas përfundimit të konflikt të luftës mes Ushtrisë Qendrore të Kosovës dhe forcave serbe. Jemi këtu ku jemi dhe unë mendoj se me uljen në tavolinë të bisedim, besoj se do të zbuten edhe gjakra dhe do të filloj zbatimi i marrëveshjes të arritura edhe më parë, edhe kjo marrëveshje e orit e famshme që ka mbetur vetëm në letër dhe nuk realizohet. Unë mendoj se opcionet të tjera qojnë jashtë çdo opcioni tjetër për qëtësinë e situatës në veri dhe në Kosovë, dhe me shtypjen e bashkimit Evropian dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës, zoti Vučić do të bindet dhe do t'i kthej mendjes që vetëm në bisedime mundet me artë tek një varë qëtësie. Isher, zotë Halimi, ndërkohë edhe Dash ka reaguar duke thënë se nuk është vërtetuar edhe që trupat ushtarake serbe janë larguar nga kufiri, por pse ky shqetësim i SBA-ve? Po SBA-ja tash mundohet me gjithë një farmese se e dinë bon mirë, po e dinë shumë mirë që Vučić është aliat i Rusis dhe për mësme ik nga dora
Vucici NATO, Unionet Evropian dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës palë biseduese, mendoj që e përkrahin pak më shumë se nuk është dasht, po është situata dhe sërbët dinë me shvizum mirë këto lëna politike dhe mendoj që çdo opcion tjetër, çdo ata një parkomë në sikurthmin e halit që e lusin shumë edhe këta dhe momentin e fundit sa të fillon realizimi i marrëveshjeve të në shka edhe vite më parë edhe këta dhe është për të arë dhe keq që i bëhet një respekt ka që ma sërbit nga una e Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe Unionit Evropian. Ishar, duket se edhe një provokim për luftë e ka bërë dhe Ministri i Mbrojtjes së Serbisë, teksa ka thënë se nëse merret edhe urdhër nga presidenti Vučić mund të ndërhyhet edhe ushtarakisht në veri. Pse mendoni se kjo deklaratë e tij? Unë mendoj që këto par lojra Vučić i përdor gjithmonë për alibit vetë dhe për kësëm të mbrenshëm dhe jashtëm me nxjerrjen e ushtarëve të Serbisë, tankave, njësive, elitare dhe i dërgon në kofi me Kosovën dhe din bëdmirë si nuk mund të akale kofiri në Kosovët se për sigurin Kosovë si pas rezolutës se kemi përsëri se 1244 është fori për gjest po ashtu i kemi dhe institucionet tonë policinë e Kosovës dhe tash ushtrinë e Kosovës edhe shumir me qëfar balafacimi dhëtë balafacohet Serbia dhe me qëfar sulme edhe nga NATO mund të vi për një kohë shumë të shkurt avionat e NATO-s që mund të asërmojnë Serbinë dhe të avoj shkrumi hi. Këtë e përdor edhe se me kushtetutin e Serbisë me stadion është komandan supremi ushtrisë është presidenti, po normal edhe është hierarkia edhe ministri edhe komandantet e ushtrive. Po si të shtjetë këto e lojra politike për konsum të mbrenshëm dhe asësit nuk u zonë të mora se përprimi se e dim me qëfar pasoja mund të kalonjë dhe do të kalonjë. Ishte sulmi i policisë Kosovës që u dha një sinjal shumë të qartë se Kosova është shteti pavarës sovran, i konstitucionet e vetë alizbatuse dhe nuk mund të luhet si që kalonjë në vitet 90-a sa si ishte Kosova shtetë dhe tash Kosova është shumë e forcë në kohën dhe e të shumë i rëmëqishë që nuk mund me lutë me Kosovën dhe institucionet e Kosovës. Zotë Erime, nga gjithë tensione dhe presione për edhe ndëshkime që kanë ardhur për Kosovën, mendoni se këfori në veri do të vendosë edhe pashe në vijim pra derisa gjendet edhe rruga drejt normalizimit të marrëdhënieve midis Kosovës dhe Serbisë? Po, normalisht që këfori është për siguri dhe falë këforit edhe incidentet e mujve të kalumë si kanë qenë, po mështë ishte këforin mund të ishte një gjakderë dhe halama e madhe prej aty një lojtë protestat të organizuar nga këtë kriminelle Radojqic me tëna pasoni miliarda që flitën 10 miliard euro dhe njerëzit e ti një grupë shumë i vogël e ka në organizuar dhe i shantazhojnë sërbët e vërirë. Si do që tjetë, unë mendoj që këto farë lojtë presioneve që i kanë marë, mendoj që i më ka përfundu e po ka tyne dhe gjdo gjë të shkoj, edhe këj propozimi i Zotit Edi Rama që të kthejt në bikëshyrën e këforit 100% komuna e verit, unë mendoj që është e gabushme dhe e keqe edhe për Kosovën, edhe për institucionet e Kosovës, se falë Zotit i kemi institucionet e Kosovës, tonat, policinë që e përcërita ushtrinë dhe bashkarisht policia Kosovës dhe këforit e u leksi, mund të bujnë sigurinë në pjesë e verise. Nëse këthejemi në 20 vita mbrapsht, onë mendoj që e gjithë ajë mund që ka ndohë në gjithë teritori Kosovë, e posa shërështë në veria tje, mendoj që të të bje nujë nëse këthejet në bikëshirën e këforit e gjithë situata, onë mendoj që u konë një veprim jo i matër i Zotit Edi Rama dhe nuk do të kësi situata tjep kësi parë loj si ta qumë një parë kësi loj kësi deklarata që nuk është e mirë asë për Shqipërinë, po asë për Kosovën, si do nësë për Kosovën se një kemi institucionet tonë edhe pëse milionë në përkore ka mandatën e vetë thirë si pas rezolutës të KB-së dhe mund të angazhojnë njësit e veta bashkarisht me policinë e Kosovës dhe u leksim të sigurojnë paqe në veri jetje. Zotë Alimi, përse mendoni se propozimi i Kryeministrit Shqipërisë Edi Rama ishte një vendim jo i mirë ose një propozim jo i mirë?
po e ndërume vetë një loj i tim i propozimit. E këthen Kosovën tre hapa mbrapa. Sa ko kanë shku punë profesionale, angazhim, investime, njerëz çdo sen dhe mu këthy prapë në pikën zero, aja ko ka kalu dhe tash jemi ku jemi dhe duhet të shkojnë institucionet e Republikës Kosovës. Dhe pse të këthemi dy hapa mbas kur është shkojnë 5 hapa para. Se Kosova është shteti pavarur dhe është fort pavarësia e Kosovës me 10.800 sa kilometra katrorqër pjesë edhe veri atje dhe pse t'ju japim forca pasruese edhe një bashkë shtetë kur janë vesh të thirëra institucionet listëbatuese Kosovës për këtë punë dhe janë të mirë se ardhëra edhe kore edhe ulekse për qëtësitën prapë për të mbajtë qëtësim bashkarisht me një manual për bashkët me policinë e Kosovës. E kemë policinë shkëllqyshme, është me mira në Balkan dhe e dinë shumë i qyshë menagju ajë situata fundit aktit terrorist dhe shpresoj që së bashku të filloj edhe bashkëpunimi mes policisë dhe të filloj siguria shumë e fort me ri. Zoterimi, përsa i përket edhe dialogut, shihni një mundësi rikthimi, sepse shumë analiste kanë rrësuar këtë si mundësi pra mbas ulmeve që ndodhën në veri të Kosovës, pra në Banjsk, në datën 24 shtator. Unë mendoj kjo farë e gjithë kjo potencial, e gjithë kjo farë angazhim rrëth këti konflikte në Banjsk, këta atje që kanë ndodhë edhe vrasja polisë e vërësisë në prasë, edhe vrasja terroristëve nuk është mirë, po fundit ka ndodhë dhe mësë ndodhë në atë sandë dhe une nuk e di se cilë më rrëth ati problemi. Ta është institucionin lisbatuese kam filluat me procedura dhe zvolion enda armatim dhe është konfiskue, është marë gjitha armatim dhe është konfiskue dhe vetura të kriminelit, shtëpia, ja pra shifi këto varë gjithë këj armatim, kjo do me thonë për një luft tipike, hibride dhe kjo s'do komend dhe si do që tjetë këto jënë për një gru shteti, për një akt terrorisis ka ndonë dhe falë zotit, falë institucionet Kosovë me mënqëri, me maturi e kanë menjanu një përshkallëzim shumë atë madhë të situatës të partën ka mund me pas viktima edhe nga popullatët civile se plumbi, armët, nuk zhjellën njeri uniform, pa ato vesh vrasin dhe nuk jënë të mira. Zoterine, është e qartë, por a mund të kemi një rikthim në dialog pra në bas këti sulmi i shëndodhe? Unë mendoj që mundet dhe ka apsir gjithmonë të këthemi në të ullëm të bisedojmë kurti dhe vëqishi, se gjdo mos ullin në tavolin e qënë drejt eskalimit të situat të prapë. Dhe me shtypjen, me presionen e Shtetë Bashkuat të Amerikës, si Vučićit, ashtu dhe Kurtit, duhet të ulin në bisedime dhe të fillojmë zbatimin i marveshën se ore dhe marveshën të tjera. Dhe unë mendoj Kosova në favor dhe është tash viktim dhe mund me përdorë në bisedime si një përparësi se është sulmu direkt nga institucionet e Republikës Serbisë dhe Shërbimit Inteligjentë të sojna. Dhe unë mendoj se gjdo mos negociat sa ma shpej në ullin në me bisedua është rëzik për sëritjes të prap të një akti mundet me qenë me masa matë maje apo matë vogla apo dhe zotës më skep masë i akti. E shartë mirë, zotalimi do të ndishim një tjetër insert të referuar një reagimit të president Serbis Aleksandar Vučić. Se ndjekim dhe rikthehemi. Presidenti Serbis Aleksandar Vučić ka vlerësuar se po të mos ishin gjarë një javë më parë në Banjsk, dikush do të kishte menduar diçka tjetër, vetëm për të përndjekur Serbinë dhe theksoi se me ardhjën e Albin Kurtit filloi terrori ndaj serbeve, të cilin ata e kryen holësisht dhe sistematikisht. Vučić tha gjithashtu që sado se Serbia kishte të drejtë, disa u përpoqën të merrnin anën e Kurtit. Mendoj se gjëja më e rëndësishme është të kuptojmë rrënjët e problemit. Rrënja e problemit është në regjimin e Kurtit, deklaroi presidenti serb. Ai tha se Gjermania di shumë mirë të vërtetë, por është duke pritur që Kosova të mbetet pa serb, sepse ambasada e tyre në Prishtinë ka informacione se 12% e serbëve janë larguar që kur Kurti ka ardhur në pushtet. Po të mos ishte ngjarja në Banjsk, Serbia do të kishte dalë me diçka tjetër për të përsekutuar Serbinë. Theksoi Vučić duke shtuar se sanksionet ndaj Prishtinës nuk janë pothuajse asgjë, madje as afër atyre që u vendosën kundër Serbisë në vitet 90.
Mirë Zotërimi, kjo ishte një tjetër interviste dhënë për CNN, ku duket se Vučić të gjithë problemin e kanalizon sërish tek kryeministri i Kosovës Albin Kurti. Përse e gjithë kjo retorike presidenti serb? Po, Vučić e sulmon zoti Kurtin se nuk ka çka tjetër të sjellë në tavolinë, dhe zoti Vučić e pret nga zoti Albin Kurti themelimin e asociacionit apo vetë menaxhimit të komunë aksëm në veri, dhe këtë besoj që e përdoj si një lëtë presionit këndër Kurtit të filloj sa ma shpet fillimi e realizimit të asociacionit të komunave me shumë i sërbë. Dhe unë mendoj që edhe zoti Kurti nuk duhet ta merë këtë si një lëtë presionit, po duhet të i thirë menjës edhe Kurti të ullët bashkaresht me opozitën Kosovë dhe të bëjnë një grupë unitete bashkaresht edhe me presidentin. Është ideja shumë e mirë për hartimin e asociacionit, po gjithë një si pas agjikimi gjikatës kushtetuse si që i padon vrejtjet komu parë. Dhe unë mendoj, sa ma shpejt themelimi asociacionit, vetëm si pas agjikimi të gjikatës kushtetuse, edhe Vučićit, edhe Serbisë dhe aleat e tjerë, është në Kosova në pavarë dhe shumë atë mirë për zhvillimet të tjera dhe realizimin i marveshet të tjera edhe nga ona Serbisë. Por të atë në sendeve, unë mendoj se iniciativa e presidentës Kosovës, Vjosa Osmani, me këtë hapin e marë të aman profesional, që është e gatshëm Kosova, po me garancinë në Shtetë Bashkuara të Amerikës, të filloj themelimi asociacionit, dhjet një horizont që është një nisi e mirë nga anë e Kosovës dhe një besimi mirë edhe për aleatët, besoj edhe për Vučićin që Kosova vesh është në rrugë të mbarë për të familju asociacionin, po vetëm si pas akëgjikimi që është kushtetuse dhe letrës e zonës Mogherini ishë përpasuse e bashkim Europian gjatë bisedimi sa ishte Isa Mustafa, kryeministri, dhe zotit Vaqe. Unë mendoj se kjo iniciativë është për të përshëndetër dhe për të lavduar nga anë e presidentit dhe shpres shama shpejt edhe Kurti, edhe presidentja, edhe gjithë njerëzit Kosovë që e bojnë politikën të ullën a themelojnë një asociacion sa më të mirë, sa më profesional. E shërë, zotë Alimi, Vučić po ashtu ka deklaruar se po të mos ishte pra Banjska, do të ishte gjetur një tjetër pretekst për të persekutuar edhe serbët në veri të Kosovës, por do t'ju pyes se mbi zbaza a mendoni se flet presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić? Aleksandar Vučić vesh një alibi të kota dhe unë mendoj që Vučić e ka pa që më Kosova i ka hubë dhe i ka dalë pidorës edhe në çdo aspekt, a i këtë sulë terrorist që bjene mështë një prapë, o koni organizum nga ajë dhe nga shërbimet inteligente. Po Vučić i ka netë në prapavi dhe me kriminelin Radovićić e ka zhvillu e gjithat operacion të madhë dhe gjithaj armatim si që e qitë një në foto o konë kryek ut nga shteti Sërbis, po shteti Sërbis ka netë në një dhe kryek krimineli Radovićić i ka udheqër ato dhe si pasoj e ka marrë goditjen e meritume nga policia Kosovës briljante dhe i ka menjanu mënyrën matë mirë profesionale sa ta ka ndodhë në një shtëpi ku është me e zotit, e komunitetit sërbë dhe gjoja që po bojnë sëllëm kundër fetare e të jë, po aje nuk ju ka dhe Vučićit dhe veqin polici, si qështë policia Kosovës në mënyrë briljante e ka menjanu këtë akt terrorist dhe ka him mrenën në kish dhe i ka arrestu do kanik dhe jemi këtu ko jemi, unë mendoj se shifët edhe këtu duke i këtë ta parë frikat sa kriminel nga situatën e Kosovës dhe mendoj që kjo duhet jetë e fundit dhe mos të sëritëm në të skena se gjdo luft, gjdo dhun nuk është e mirë asë për Kosovën, asë për Serbinë dhe shtu këtë faktin Vučići për herë e përdorë Kosovën si pretekst alibi gjoja se Serbën Kosovë nuk i kanë të gjitha s'kanë jetën e mirë, nuk i kanë a në fakt minoritetet sërbë Kosovë, prej gjithë minoritetet në Balkanë, si që janë, si kur Lugin Prishevës, në vetë Sërbi, Shqiptarët, si kur Malëzi, e të jë, Kosovë, minoritetet sërbë është i ma i privilegjumi dhe i kanë të gjitha kushtet për jetes dhe i kanë të gjitha po Vučić, është Vučić të kriminele zvodë njëri dhe unë mendoj që
sa ma a shpejt të mbyllët një etapë 100 vjeçare me shtetin sërb dhe të përfundoj njëherë përgjithmonë. E qartë, mirë, zotë Alimi, për të mbyllur, sepse kemi arritur dhe në fund. Nëse një për, në përfundim të hetimeve, pra çfarë prisni, a mendoni se do të gjykohet pra Serbia dhe do të ndryshkohet? Po, është flitë edhe një rezolut nga Bashkimi Evropian sot, unë mendoj dhe duhet të merë një lloj një farë vrejtjet madhe dhe të ketë sankcionën kundër Serbisë, se Serbia, si shdijet, e lunë gjithë rolin e viktimës, a në fakt është i gjithë iniciatore dhe organizatore kryrja e gjithë ti aktit terrorizme. Unione Evropian zdut të jetë sytë mbyllër, po duhet ta ndërshkoj Serbinë dhe Vučićin, që mo vesht mi shku mendja, mos të bëjt se lerë mu me marrë veprime dhe jemi këtu ku jemi, besoj që besoj shumë Shtetë Bashkuara Amerikës dhe Unioni Evropian që duhet ta ndëshkojnë Serbinë dhe jo ta lëllatojnë. Është qartë. Mirë, zotë Alimi, ne ju falenderojmë shumë për kohën tuaj dhe gjitha këto informacione që ndatë me ne. Faleminderit për juve, kënaqësi me bashkëpunu me juve. Faleminderit. Kënaqësi është jona. Ju falenderoj dhe ju të nderuar teleshikues për vëmendjen, bashkë do të shihemi sërish. Nga Ungresi Lezendeli, mirupafshim.